Krishnik Spahiu tregon ndryshimin e madh me Sfatos Nanos në raport me Sali Berishën. Pas bujës që bërë intervista e Fatos Nanos, avokati Krishnik Spahiu thotë se edhe sikur gjithë të zezat i kishte ish kryeministri, Nano në raport me Berishën e lartëson dorëheqja e tij. Spahiu shprehet se Nano pas humbjes iku përgjithmonë dhe nuk qëndroi duke gjetur një dorëdolet si luli në Partinë Socialiste, që ta komandonte në hije nga gjiri i Lalzit. Për ta mbyllur javën me një konkluzion politik, edhe sikur gjithë të zezat i kishte Nano në raport me Berishën, e lartëson dorëheqja e tij. Pas humbjes iku përgjithmonë dhe nuk qëndroi duke gjetur një dorëdolet si luli në PS, që ta komandonte në hije nga gjiri i Lalzit. Dorëheqja si institucion e bën diferencën mes një qytetari që ka profesion politikën dhe një provinciali që ka biznes familjar. Ai iku 15 vjet më parë. Tjetri zvaritet ende, shkruan Spahiu.